Vini re. Do të marrim masa imediate, duke eliminuar njërë e mirë transportin me furgon. Vini re. Ndalohet qarkullimi në grupe prej 3 vetësh. Ndalohet të ecurit me duar ndër xhepa. Mbas orës 6 të mbrëmjes, ndalohet çdo lloj qarkullimi në qytet. Për policia shtetit do fillojë më njëherë me punën për ndalimin e transportit të qytetarëve me furgon. Dhe më njëherë do të thotë më njëherë. Të furgonat e kapsës! Të furgonat e kapsës! Me bloqe qopash në turë, unisën me pali lartë dhe të vendosur, luftuan kundër furgonëve, luftuan si luan, dhe fituan. Policia rrugore blokon pikërisht në hyrje të Tiranës të gjitha linjat e transportit interurban të shërbimit taksi 8+1. Pasi si pas policis, ky shërbim nuk është i pajisur me leje qëndrimi, por vetëm me leje qarkullimi. Dhe të gjitha furgonat po stacionohen pikërisht e kthesa e Kamzës. Shefi, për çfarë arsye gjithë ky aksion së po merret vesh? Kam drejt të pronocoj. Po, interesosh te komisari i policisë rrugore. Policia, pasi do urdhë ministri mes me këtë drejt të futur licencë në Tiranë. Rregull. Po mirë, nuk ka pozicion e keni në nesër. Këtë drejt të futur në Tiranë, licencën e ke vetëm deri në hyrjet e Tiranës. Nga vini! Nga Mamura, si. Edhe zbritët në... Vetëm këtu ta që do hypim në autobus tjetër, shkojmë qëndër. Je i pajisur me licencë, por nuk ke drejt që të futesh, se nuk ke vend të caktuar për taksi në qytetin e Tiranës. Vetëm po t'jesh me vend të caktuar, nga bashkia Tiranës mund të futesh. Do është t'i shakosh pasagjerat aty në anë tjetër dhe t'vazhdoj. Po kështu të vazhdoj? Në momentin je i pa rregull. Qërë ju tha policia? Nuk lejot ka nështë lërë dhe taksi. Se? O nuk lejot kështu ka pa... Leje qëndrimi? Të gjitha nuk u mëna. Leje qëndrimi? Leje qëndrimi? Se s'ka është për tevi pësë gjithë. Si u lo? I could just taste it. Taste it. Se zbritët? E nga lërë palicit. Ju qëfar linje bëni? Mariga i Tiranë. Vini pa isur me leje qëndrimi? Leje qëndrimi? Ka makinë pa të leqe këmë. Me licencë, me gjithë. Qërë ndodhi? Qërë ndodhi mi zbëjtë në pasajgjartë më rrugë. Me që arsyët? Këtë një me endë me dokumentë me gjithë, nuk e dim arsyët. Arsyët e dim policia. Êshtë absurdet në alin makinat mes të rrugës? Asja nuk ka aksion përvec se zbatim e ligjit. Po zbatim ligjit në mes të rrugës?
Ta mor Sargenin. Atë thoç, atë thoç sa një kodra thoç. Ti më thaj mua? Nuk kena nevojë për kështu për komisione. Në çaga. Veprim. E veprim. Action. Sot Tirana ka është gdhi pa kokrën e fugonit me standretën. Ah, sa mrekulli, ishte gjaja e bukur. Do filloj njerëzit të koleksionojnë furgona. A është rrallë do bëhen? A ke një furgon të 78-s? Ja, nuk kam. Madhrove dy furgona të 82-shit. Atëherë më nderuar, për te kësaj pjese që unë dua ta dua trokas dhe e përshëndes, pa çka e parë me shumë humor brenda. Po problemi është këtu tash ngritën një pyetje tjetër. Mirë, këto 60 pika do të vijnë në praktik, do vijnë në zbatim, do shpotojnë një njerëzish, do rregullohet çakullimi ku diun plot gjëra të tjera. Dakor kjo pjesë. Çfarë do tash? Mos ndoshta u dëshmenduar pak për mënyrën e qarkullimit të njerëzve, se si njerëzit do të lëvizin që vinë nga Paskuqani në Tiranë, nga Durrësi në Tiranë. Nuk kam pa, bëjnë, përshum, nuk nga kam... Zoguzi, për, ose në falë, nga Dogana e Tiranës për të vajtë deri në Tiranë brënda. Dhe taksi. Jo të gjithë e kanë mundësinë të marrin taksi. Si do lëvizin? Sepse... O plako, të dëgjoj brënda tubit. Po të dëgjoj në YouTube. Po të parë të sholaj, po për të dëgjuar në dëgjoj një bukur. Problemi e këtu. Se jezi haqji pishmani më burë. Se mërë burë që i doje masat? I dua. Ti dha haqji në asto me sa njërë të ajeri. Po, bruku, alo, një sekund, alo. Alo, Shyrjeva. Thotë, zotë, a manat a shirë një. Më kuaj, po të them tem. I mbyllë telefoni Shyrjevës. I mbyllë telefonin Syrjevës. Të mos allakate, mi të lutëm, të mos allakate. Do të gjojnë të shtënat e parkimi Agon Channelit. Do të shvesh liun, që flaj gjakun. A të remi liruar, jo, vërtet. Duhet të pa një moment nëse Tirana, në periferi, ofron komoditet për gjitha ta qytetarë që lëvizin Durrës Tiranë, dhe në pikën që ka, policia ka dhe në limitet, me fugon. Për të vajtë të në qëndë Tiranës, a ka shërbime urbane? A ka, qa shërbime, qka, për këta njerëz do të parë kjo. Ka more shërbim. Ka kamer burr. Po ka more shërbime interneti, ka shërbime kafeterie. Gjithë shërbime. Po fal. Në qoftë ashtu shteti të bëj një zgjidhje shumë thjesht. Furgoni të vi deri në Vorë. Ëhë. Nga Vora deri në Tiranë me tren. Ëh. Çomi deri gjend ti që ka gjend dikun po gratë që të lindë ke guri kuq. Po një sekond. Tash treni diku është treni. Të do bëhet shtesa bulevardit 3. Treni është në Vorë. Jo, të lë në Paskuqan. Nga Paskuqani me kanoa deri deri në qendër. Në qendër i hyp një mushkë dhe shkon deri ke kryeministria. Nëse gjithsesi fugona nuk ka më. Në kruj. Fugonat na lan shëndene. E bukur bërt. Do të themi vetëm pas pak për folur për një problem tjetër të madh që do të përballemi paktën gjatë verës në pjesën e praktikës shqiptar. Për plehrat. Themi pas pak. Na ka thënë kush plehra ne? Jo. Kthehemi pas pak.